gjathtësët dhe radikalet që e mbajnë Netanyahu në pushtet, janë kërcënuar se do të tërhiqen dhe kështu që partia e Netanyahut nuk do të ketë shumicë parlamentare. Mirë po për këtë përkujdeset administrata amerikane, të cilat i premtojnë Netanyahut se do të ketë një qeveri të zgjeruar, pra vetë opozita do të përkrah Netanyahun që të mbetet në pushtet, qeveria e tij mos të bie, por ka edhe një kusht tjetër, Netanyahu, i cili frigohet padisë penale nga gjykata penale ndërkombëtare, ai kërkon që të ketë imunitet, por jo vetëm nga gjykata penale ndërkombëtare, po edhe vetë nga gjykatat e Izraelit, ku është i paditur për korrupsion. Ai kërkon që të mbetet në pushtet, mirë po nëse nuk mbetet në pushtet, të ketë imunitet, apo që edhe nëse ajo nuk është e mundshme, të kërkoj azil në SBA, që të shpëtoj dhe ata pak vite që i kam mbetur, të jetoj edhe ata. E qartë, mirë, zoti Daudi, për të kaluar tek një tjetër çështje, ndjekim një sër do rikthehemi. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se nuk po flet me Teheranin, pasi bombarduesit Amerikan sulmuan objektet bërthamore iraniane, duke theksuar se nuk i ofron asgjë Iranit, në kundërshtim me qëndrimin e mbajtur nga ish-presidenti i SBA-s, Barack Obama. Në një postim që bëri gjatë natës në Truth Social, presidenti i SBA-s shkroi: "Unë nuk i ofroj asgjë Iranit, ndryshe nga Obama, i cili u pagoi atyre miliarda dollar si pjesë e lëvizjes së pamend drejt një plani të përbashkët gjithëpërfshirës të veprimit për armët bërthamore. Unë as nuk kam folur me ta që kur ne shkatruan plotësisht objektet e tyre bërthamore." Të premten, Trump mohoi raportet e medias se administrata e tij kishte diskutuar ndihmën e Iranit për të aksesuar deri në 30 miliard dollar fonde në mënyrë që të ketë një program bërthamor për të prodhuar energji për qëllime paqësore. Kujtojmë se dje Teherani kërkoi OKB-s të njohë Izraelin dhe SBA-n si përgjegjës për luftën 12 ditore kundër Iranit, e cila përfundoi më 24 qershor me zbatimin e një armpushimi, sipas një letre të botuar sot drejt sekretarit të përgjithshëm të OKB-s. Mirë, zoti Daudi, si mund të ndikojë kjo deklaratë e presidentit të SBA-s Donald Trump pra në marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Iranit? Po tani postimet e presidentit Trump nuk duhet të merren serioze. Kuptohet që ai ka humbur gjithë kredibilitetin për shkak se përderisa ishte në negociata me Iranin, Irani u sulmua nga Izraeli në bashkëpunim me SBA, dhe tani ai thotë që nuk bëi asnjë negociat me Iranin, mirë po në fakt Irani nuk është duke bërë asnjë negociat me SBA dhe këtu është çështja. Pra, si duket e vërejtën amerikanët se bën gabim pasi e sulmuan Iranin, për shkak se u dëshmua që Izraeli nuk ka kapacitet që ta dëmtojë Iranin, dhe u dëshmua që SBA-ja nuk ka kapacitet që ta pushtojë Iranin, dhe se Irani është serioz, është një ushtri e mirë organizuar, dhe çdo sulm që do t'i bëhet Iranit do të ketë përgjigje, dhe kjo është çështja për shkak se edhe SBA-ja frigohet nga forca ushtarake e Iranit. E qartë, ndërkaq, zoti Daudi, cilat janë dhe pasojat e mundshme ndërkombëtare pra nëse Këshilli i Sigurimit të OKB-s pranon kërkesën e Iranit? Jo, kjo nuk ka gjasa të ndodhë, për shkak se në Këshillin e Sigurimit të OKB-s me të drejtë veto është edhe vetë SBA-ja, dhe çdo rezolut që arrin aty ka SBA-ja të drejtë që të bëj veto dhe kuptohet që do të bëj veto, pra nuk ka një mundësi e tillë që të ndodhë, por ne jemi dëshmitar që në të gjithë rezolutat ku bëhet çështja e Izraelit, i gjithë komunitetin ndërkombëtar është një zëri të cilat e gjykojnë aktivitetin e Izraelit si në Gaza, po ashtu edhe në sulmin kundër Iranit, është vetëm SBA-ja e cila e mbështet Izraelin, për shkak se thuaj se janë bërë bashkë dhe ky gjenocid në Gaza është më pjesë e gjenocidit apo pjesëmarrës është edhe administrata Biden, edhe administrata e presidentit Trump, dhe kuptohet që gjunahet janë ende më të mëdha të presidentit Trump, për shkak se edhe sulmuan edhe Iranin, ku edhe vran dikun afërsisht 1000 civil të pafajshëm në Iran, duke qenë në Gjip. Si mund të interpretojë zoti Daudi strategjia e Donald Trump pra për të treguar distancim të plot nga politika e Obamës ndaj Iranit? Po tani Trumpi në fakt ai përpiqet që të arrijë atë diplomaci të Obamës, pra të arrijë një marrëveshje me Iranin, që ishte
pjekuria e Obamës të arrinte me Iranin. Mirë po ne e dim që në mandatin e parë Trumpi e shpalli nul atë marrëveshje dhe tani përpiqet që të bëjë marrëveshje të njëjtë. Nuk është se kërkon diçka më shumë. Mirë po për shkak të presionit politik dhe për shkak të lobit izraelit, ajo nuk është në gjendje që të arrijë këtë marrëveshje. Dhe do të shiqojmë, ai ende do të jetë edhe 3 vite në pushtet, ndoshta brenda kësaj periudhe ka gjasa që të arrihet një marrëveshje me Iranin, po kuptohet që do të jetë sipas dëshirave të Iranit dhe jo të Izraelit dhe SBA-s. Qëndrimi i Iranit në OKB Zodautja është një përpjekje për të fituar pra mbështetje ndërkombëtare? Po Irani e ka mbështetje ndërkombëtare. Ne e pam gjatë këtij sulmi të gjithë shtetet islam me popullsi muslimane e mbështetën Iranin. Po ashtu e mbështetën edhe Kina dhe Rusia dhe kuptohet që kanë një legitimitet ndërkombëtar. Kuptohet që edhe sipas ligjit ndërkombëtar apo të drejtës ndërkombëtare publike, sulmi i Izraelit dhe SBA-s kundër Iranit ishte i paligjshëm. Pra sa i përket Iranit, ata janë në qendrim të drejtë dhe vetëm që e mbrojnë veten e tyre dhe kuptohet në këtë mbrojtje kanë mbështetje ndërkombëtare. Është SBA-ja dhe Izraeli që janë të izoluar. Qartë, mirë Zodaudi, për ta mbyllur sepse jemi në fund, ndërkaq çfarë rreziku mund të paraqes për kjo krizë për stabilitetin në të gjithë lindjen e mesme? Po tani lindja e mesme veç është në krizë, kemi lufta nga të gjithë anët. Tani më i rrezikshëm në këtë situatë është e ardhmja e Izraelit. Izraeli u themelua që të jetë një vend i sigurt për çifutët, pasi duket Izraeli është ndëruar në vendi më i rrezikshëm për çifutët dhe në këtë luftën e fundit me Iranin të paktën 30 civil izraelit u vranë, shumica duke u ndjerë të rrezikuar, fillojnë që ta largohen prej Izraelit dhe më e dëmtuar nga një luftë në lindjen e mesme do të dalë Izraeli, ku futet në pikpyetje ekzistenca e vetë shtetit të Izraelit. E qartë, mirë Zodaudi, kemi arritur në fund. Faleminderit për informacionet. Ju falenderoj, ishte kënaqësi. Mirë të nderuar teleshikues, ishim me zotin Dauti, bashkëdëshemi sërish nesër me tjera tema.